Ndezja e zjarrit në aksin rrugor Lushnja Rogozhin, që përfshiu edhe një biznes që merret me përpunimin e lëndës drusore e mbrëmjen e së hënës, dëmtoi linjën 35, e cila furnizon me energji elektrike stacionin e pompimit në qerën të Lushnjës. Ky stacion furnizon me ujë qytetin e Kavajës dhe zonën bregdetare deri në Plepa, dhe dëmtimi i saj ka sill probleme me furnizimin me ujë nga rrjeti. Kjo problematik vjen në një periudhë kur bregdeti i Kavajës është ende i mbushur me pushues, të cilët ashtu si dhe banorët e zonës janë ankuar për mungesën e ujit. Lidhur me këtë situatë, ka padur një reagim nga ujësjellës kanalizime rajonit Durrës, që sqaron se problemet në furnizimin me ujë të zonës turistike nga qerreti deri në Plepa, si dhe të qytetit të Kavajës, janë shkaktuar nga stakimi i energjisë elektrike nga ana e OST-s, e cila po merret në riparimin e defektit të linjës së tensionit të lartë 35 kW. Defekti që është shkaktuar nga zjarri po riparohet edhe me kthimin e energjisë elektrike dhe rivënien në punë të stacionit, do të nisë edhe furnizimi me ujë sipas grafikut. Paralelisht me zjarrin që përfshiu aksin Lushnjë-Rogozhin, disa zona të vendit u përfshin nga shirat që u shoqëruan me erëra të forta.